Nderuar shikues, në rubrikën Opinion, e ftuar ditën e sotme është kryetaria e Komisionit Ekonomisë, zonja Milva Ekonomi. Mirë se erdhët, ne si t'ju kemë në studio, zonja Ekonomi. Parlamenti miratoi 2 ditë më parë buxhetin e vitit 2021, cilat janë sektorët në cilët do të fokusohet ky buxhet. Në fakt, ky projekt buxhet lidhej shumë edhe me situatën që po kaloni dhe duhet të orientohej drejt 3 dimensioneve të mëdha, të themi. Dimensioni i parë ishte mbrojtja e shëndetit, që kishte të bënte me gjithë betejën kundër pandemisë ose për t'i bërë ballë pandemisë. Dimensioni i dytë kishte të bënte me rindërtimin, për t'i bërë ballë një situate që ishte vetëm shqiptare dhe ishte situata e 13 vitit të kaluar. Dhe dimensioni i tretë kishte të bënte me rimëkëmbjen e ekonomisë, sepse pandemia natyrisht që dha një goditje ekonomisë botërore dhe ekonomisë shqiptare. Që kështu me këto 3 dimensione filloi dhe planifikimi i projekt buxhetit, dhe në këtë projekt buxhet ajo që vjen si risi është pesha shumë e madhe që zë shëndetësia. Shëndetësia si rritën shpenzimet me 16.6 miliard lek ose 23% më shumë se sa viti kaluar, që është një rritje historike, me thënë drejtën, e shëndetësisë, ku ne duhet të ndalemi në disa aspekte kryesore. E para, vazhdojnë të gjitha investimet që kishin qenë planifikuar dhe që do të jenë në vazhdim për gjitha spitalet rajonale dhe gjithë infrastrukturën shëndetësore në vend. E dyta është sasia më e madhe me medikamente. E treta që është shumë e rëndësishme është paga për mjekët dhe infermierët, që do rriten me 40% dhe kërkon një fond për gati 4.5 miliard lek. E pesta gjë e rëndësishme është që në këtë buxhet u vendos që të ketë edhe një rritje të buxhetit që ka fondi i sigurimit detyrueshëm shëndetësor, në mënyrë që të paguajë rimbursimin për një protokoll 1 dhe 2 për gjithë ato që janë të smur me Covid dhe kurohen nga mjeku i familjes. Dhe kjo sasi parash që do vjetë në dispozicion është 1.2 miliard. Ndërkohë, ju e keni ndjekur dhe televizioni juaj e ka raportuar që gjatë kohës së pandemisë u shfaqën në mbrojtje të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë disa paketa ndihme, ku një nga paketat kishte dimensionin e ndihmës ekonomike dhe pagesës papunësisë për ata që ishin përfitues të tyre, që u dyfishua. Që kështu, ky projekt buxhet mban në konsiderat dhe dyfishimin e ndihmës ekonomike dhe pagesës papunësisë për shtresat të nevojë, që është rreth 2.5 miliard lek. Kjo përsa i takon bërjes ballë të pandemisë. Gjë tjetër e rëndësishme është rindërtimi që lidhet me tërmetin. Në këtë vit që po lëm, në këtë vit ushtrimor, rindërtimi zuri rreth 34 miliard lek, në vitin që do të vit 2021 do të zërë rreth 28 miliard lek. Dhe ndërkohë do të vazhdojnë rindërtimi i shkollave, i shtëpive individuale, i pallateve, gjëra shëndetësore, kabina elektrike apo kabina ujësjellëse, gjitha ato që ishin planifikuar. Por ndërkohë do të mbahet edhe fondi i familjeve që përfitojnë bonus qiraje, sepse në momentin që ai nuk ka një banesë kurri, shteti e mban me qira. Në momentin që ai hyn te shtëpia e re, del nga bonusi i qiras dhe vazhdon të përfitojnë. Ndërkohë, dua t'ju bëj me dije që gjithashtu familjet që kishim dëmtime tani të gjithë dim t'i thrasim dëmtimet DS1, DS2, DS3, përfituan pagesën që shteti dha për të merremetuar dëmtimet që kishin ndodhur në banesë. Dimensioni i tretë është dimensioni i mbajtjes të gjitha reformave të premtuara. Për shembull, një dimension ka të bëjë me reformën në drejtësi, që kështu institucionet që lidhen me gjithë procesin juridik të përmirësuar të vendit vazhdojnë të mbështeten me këtë projekt buxhet, sikurse u mbështet edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të vazhduar funksionalitetin e tij. Një sektor tjetër i rëndësishëm që u mbështet është sektori i infrastrukturës. Ju e dini që investimet publike janë shumë të larta në këtë projekt buxhet, që shkojnë rreth 7.2-7.4% të prodhimit të brendshëm bruto, dhe investimet publike kryesisht drejtohen në rrugë, në ujësjellës, kanalizime, por edhe në të tjera vepra që kanë të bëjnë me mirëqenien e jetës së komuniteteve të ndryshme në territorin e vendit. Dhe një dimension tjetër është dhe sektorët që i kanë dhënë kontribut ekonomisë vendit gjatë kësaj periudhe. Sektori që dha më shumë kontribut ekonomisë vendit ishte sektori i bujqësisë. Që kështu përveç rritjes së kontributit të IPARD-it, ku qeveria shqiptare merr pjesë sepse paguan një pjesë të projekteve të IPARD-it, u shënuan 2 rritje të rëndësishme në këtë sektor. E para që për gjithë fermerët që kanë një NIPT, çmimi që do të paguajnë për naftën që atyre u duhet për prodhuar kulturat bujqësore do të jetë 54% më i lirë dhe numri përfituesve do shkojë deri në 70.000 përfitues. Nga ana tjetër dhe investimet që lidheshin me përmirësimin e disa digave që kanë të bëjnë me
sipërfaqen e tokës bujqësore, e cila për thënë vërtetën në harkun kohor të tyre 7 viteve është më shumë se 2.5 herë dyfishuar, duhet të mbrohet prodhimi. Prandaj dhe digat patën një vëmendje. Sektori i rëndësishëm që duhet të flasim për të është gjithashtu edhe sektori i energjisë, ekonomisë së gjelbër, digitalizimit, për të cilët pati vëmendje. Natyrisht buxhetet nuk janë të mëdha, janë brenda linjave që ka ministria, por kishin fokusin aty, sepse pandemia tregoi që digitalizimi është një gjë shumë e rëndësishme. Gjithashtu tregoi që ekonomia e gjelbër duhet shkojë përpara, sepse është një kërkesë edhe i samiteve rajonale ku Shqipëria është duke marrë pjesë, dhe për këto ne patëm një vëmendje, siç patëm vëmendje edhe për një sektor tjetër që lidhe me objektivat e zhvillimit mileniumit, që ishte sektori i arsimit. Sektori i arsimit përveç shëndetësisë që ka qenë në fakt në frontin e betejës kundër pandemisë, dhe arsimtarët kanë dhënë një kontribut shumë të rëndësishëm, duke qenë aty për të ndihmuar më të vegjëlit për të qenë, të themi, të gëzuar dhe për të marrë dije. Që kështu edhe për arsimtarët u mendua rritje e pagës me 15% dhe ato përfitojnë nga ky projekt buxhet. Ndërkohë ka shumë sektorë të tjerë për cilët është bërë vëmendje, sektorë që lidhen me siç për shembull të themi arkiva shtetit, ose që janë dhënë tavane buxhetore që ato të kenë mundësi të operojnë, apo qendra kombëtare e filmit që kanë një mundësi për të operuar në këtë kohë, ku ne e dim që edhe gjithë programet online janë të rëndësishme për publikun. Unë mund të them gjithashtu që një gjë e rëndësishme në këtë projekt buxhet është edhe fakti që në ky projekt buxhet vjen edhe me një pagë minimale, e cila është tashmë e aprovuar nga qeveria, që do të shkojë deri në 30.000 lekë të reja për çdo person. Por buxheti natyrisht që mori në konsiderat edhe ndihmën që u dha naftëtarëve ose përfundimi i negociatës që ato bën me kryeministrin për 870 naftëtarë që marrin një pagë 440.000 lekë të reja, duke shtuar mbi këtë pagë edhe kontributin për sigurimet shoqërore dhe ato shëndetësore që e merr përsipër qeveria. Ndërkohë, një gjë tjetër e rëndësishme në këtë projekt buxhet, sipas gjykimit që unë bëj, është edhe fakti që projekt buxheti nuk vjen i shoqëruar në këtë moment me paketë fiskale, sepse paketa fiskale u dha pjesë gjatë vitit që jemi, por ndërkohë paketa fiskale bën të mundur që të përfitojnë shumë bizneset vogla, që kështu heqja e tatim fitimit për bizneset deri në 10 milion lekë, apo heqja e TVSH-s për ato deri në 15 milion lekë, bën të mundur që rreth 62.000 biznese të përfitojnë nga këto lehtësira fiskale që mori përsipër qeveria. Unë u përpoqja t'ju a them në vijat përgjithshme projekt buxhetin, po ka plot gjëra për diskutuar në projekt buxhet. Vendimi për rimbursimin e barnave që merr qeveria, çfarë do të thotë? Si do të bëhet rimbursimi i barnave? Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse lidhet edhe me çka ne kemi bërë në këto vite. Në këto vite roli i mjekut familjes është fuqizuar, mjeku i familjes përveç se ka një territor caktuar ku ai jep shërbim, ai ndjek pacientët e vet, të cilët ka nevojë dhe për këshilla, ka nevojë dhe për kurim, dhe përveç saj mjeku i familjes është ai që lëshon recetën me rimbursim. Receta me rimbursim është bërë elektronike dhe ti atë mund ta marrësh brenda një periudhe jo më shumë se 5 ditë në çdo farmaci të qytetit ku ti jeton. Dhe në këtë moment mjeku i familjes përveç kësaj ju kujtohet kur ne filluam të shpërndajmë kartat e shëndetit, të cilët të bënin ty edhe në qikë më të përgjeshëm qytetarin, më përgjeshëm për të marrë informacion për mjekun e familjes. Të dije se kush është mjeku i familjes tënë, u ndogji dhe check-upi në atë moment, dhe përshkrimi i recetës kur ti ishe një sëmur kronik dhe kishe nevojë për barna të rimbursueshme. Që kështu duke qenë se këto element janë tashmë në territor dhe pjesa më e madhe e qytetarëve e njohin këtë lloj shërbimi sepse ka nevojë në mënyrë të përditshme për këtë lloj shërbimin, kontakti me mjekun e familjes është një gjë e realizueshme. Padyshim që në këtë moment mjekët e familjes janë shumë ngarkuar, se ato kanë një territor, kanë disa familje, kanë njerëz që përveç simptomës kanë edhe ankthin nga sëmundja që ka nevojë mjeku i familjes të bëjë telefonata dhe të shtojë gjithashtu edhe kontaktet me të sëmurët e territorit vet. Mjeku i familjes do të nxjerrë një recetë për barnat që do të trajtojnë sëmundjen dhe këto barna i përfiton në çdo farmaci qytetit. Dhe natyrisht me një kod që ka receta. Por këto barna duhet të jenë të miratuara
nga Këshilli i Ministrave, gjë që është në proces e sipër. Do të fillojë me këtë buxhet që nga 1 janari vitit 2021, por banat e rimbursueshme do të fillojnë në fakt të jepen që nga 1 dhjetori i këtij viti me buxhetin e vitit korrent. Sepse do bëhet e mundur që Ministria e Shëndetësisë të fillojë menjëherë këtë proces. Nga ana tjetër dhe këto natyrisht që e kryen Fondi i Sigurimit, Fondi detyrueshëm të Fondi i Sigurimit detyrueshëm kujdesit shëndetësor, i cili bën monitorimet e veta sepse ka gjithë sistemet informatike tashmë në dispozicion. Tjetër gjë e rëndësishme është që mjeku i familjes menjëherë të çon tek mjeku specialist kur situata agravohet dhe ti ndjek protokollin për të shkuar në spital. Sot ne kemi 4 spitale Covid që janë në dispozicion të qytetarëve shqiptar dhe që japin ndihmën e specializuar për çdo rast që paraqitet pranë tyre. Dhe ndërkohë kjo është një betejë që po zgjat me muaj, është muaji 9 që ata përballen dhe besoj që mendojnë vazhdimisht, sepse ato e kanë mendimin tek puna dhe ne kemi vazhdimisht mendimin tek falënderimin ndaj tyre, që kështu unë dua të përfitoj dhe nga pyetja juaj për të falënderuar si mjekët e familjes, po dhe mjekët e specializuar në këtë lloj shërbimi në gjitha spitalet e vendit, sidomos në QSUT, në spitalin Covid-2 dhe në atë Covid-3 që janë pranë të gjithë të sëmurëve të vendit. Për të mbetur tek pandemia, qeveria ka vendosur të shtojë fondet në buxhet për të luftuar pandeminë, sikurse ju e thatë. Konkretisht, çfarë është shtuar në buxhet, sa është vlera? Rimbursimi do të kapi vlerën 1.2 miliard lek. Dhe ky 1.2 miliard lek është shtuar direkt te fondi, tek buxheti i fondit. A janë të mjaftueshme këto fonde? Tani këto janë, unë dua të shtoj dhe një informacion tjetër te shëndetësia që është shumë e rëndësishme, që të themi që janë të mjaftueshme apo jo. Në komision, pak kohë më parë, ne miratuam, ratifikuam një marrëveshje që Shqipëria merrte pjesë në instrumentin COVAX, dhe instrumenti COVAX është që disa vende, që janë rreth 100 vende ose çik më shumë se numri rritet, bashkohen bashkë për të mundur pasjen në një vaksine. Shqipëria është pjesë e instrumentit COVAX dhe për këtë arsye ka paguar edhe kostin e pjesëmarrjes dhe kur ne bëm llogaritjet se sa do vaksina do na duheshin, që janë rreth 1.200.000 vaksina që na duhet, Komiteti i ekspertëve dha këtë shifër. Do me thënë, numri i projekcioneve të smurëve lidhet shumë me projekcionet që bën Komiteti i ekspertëve, që kështu edhe në fakt në momentin që ne kemi 1.2 miliard lek për banat e rimbursueshme, është një shifër që diskutohet me prognozën, incidencën, përhapjen që bën Komiteti i ekspertëve. Natyrisht në çdo moment ne operuam me akte normative gjatë këtij viti që jemi për të ndihmuar përballjen me Covidin. Dhe në çdo moment natyrisht që qeveria do jetë e përgjegjshme për të dhënë përgjigje, por për momentin planifikimi është bërë mbi këto baza. Ju e thatë në nisje të kësaj bisede se pandemia ka ndikuar shumë në hartimin e këtij buxheti. Në rast se do të shkohet në një mbyllje të dytë, që të gjithë e mendojmë, a ka gati qeveria një tjetër paket ndihmëse? Deri më tani ideja e një mbylljes së dytë është natyrisht mund të jetë një skenar, por ky nuk është skenari që kemi në implementim. Deri tani skenarët e implementimit janë ato që vazhdimisht ka sugjeruar Komiteti i ekspertëve, siç ishte izolimi nga ora 22 deri në orën 6, tani mos grumbullimi me më shumë se 10 persona, apo gjithë mbajtja e detyrueshme e maskës, distanca, higjiena që na e bërë si këmbana që i përsërisim kudo që jemi dhe na i përsërisin kudo që shkojmë, sepse është një informacion që duhet të shpërndahet nëpërmjet fjalës dhe unë besoj që në çdo moment qeveria është e gatshme që të ketë një skenar, sepse këto gjëra janë të ndjekura me shumë kujdes. Nuk do jetë mirë për ekonominë në asnjë lloj mënyre, prandaj do mundohemi që të bëjmë shumë kujdes për të mbrojtur popullatën në forma të tjera. Ndërkohë, një tjetër pjesë e rëndësishme e këtij buxhetit, ju e thatë, ishte edhe tërmeti i 26 nëntorit. Sa është parashikuar rritja ekonomike për vitin e ardhshëm dhe lidhur pikërisht me këtë fenomen, me rastin e 26 nëntorit të tërmetit, pra? Rritja ekonomike për vitin e ardhshëm, duhet të themi që në këtë vit që jemi, gjithë bota pësoi rënje ekonomike.
Në nivel global, rënja ekonomike llogaritet 4.4%, në Europë është diku midis 6 dhe 8 dhe Shqipëria ka një rënje që është diku rreth 6-7%. Dhe rritja ekonomike për vitin e ardhshëm parashikohet midis 5 dhe 6%. Dhe ndërkohë, kjo rritje ekonomike kryesisht shihet nga vjen si rezultate dhe rritjes së të ardhurave dhe të ardhurat që do të rriten, sepse ti mendon rritjen ekonomike dhe kur mendon rritjen ekonomike ke më shumë investime në ekonomi, gjë që kemi me infrastrukturën, por ke edhe para që vinë nga rindërtimi. Dhe rindërtimi në këtë vit që jemi planifikon të ndërtojë rreth 145 objekte arsimore, do ndërtohen në total 3.470 shtëpi banimi individuale dhe do ndërtohen rreth 4.738 shtëpi banimi kolektive. Tani jo të gjitha këto janë vetëm me paratë e qeverisë, disa nga këto ndërtohen dhe me paratë e donatorëve, por ajo që ka përshpejtuar në këtë moment janë kontributi i qeverisë shqiptare. Qeveria shqiptare është angazhuar me buxhetin e vet dhe ka vënë në dispozicion të rindërtimit. Por çfarë do thotë rindërtimi? Rindërtimi do thotë që të duhen më shumë materiale, të duhet më shumë fuqi punëtore dhe në momentin që të duhen më shumë materiale, natyrisht që vjen TVSH, në momentin që të duhet fuqi punëtore, natyrisht që ti vjen të ardhura personale, vjen edhe TVSH sepse lidhet me konsumin dhe këto janë ato që do t'i sjellin një nxitje rritjes ekonomike. Duhet themi që rindërtimi nga planifikimi i këtij viti 34 miliard në 28 miliard ka mundësi, është bërë projekcioni që do të ndihmojë, do të kontribuojë në rritjen ekonomike. Nga ana tjetër, rindërtimi çfarë bën? Orientohet në 11 bashki, sepse zona e rindërtimit është zona e prekur nga tërmeti. Por bashkë me këtë, me rindërtimin, një tjetër element i rëndësishëm në projekt buxhet është dhe buxheti i pushtetit vendor. Kur rindërtimi, një nga elementet që solli si vëmendje për pushtetin vendor ishte mbrojtja civile. Bashkitë në të gjithë territorin e vendit duhet të jenë më të gatshme për të pasur gati sistemin e mbrojtjes civile. Dhe ky buxhet për mbrojtjen civile ka shtuar 500 milion lek. Do të thotë që edhe nga pikpamja e shpenzimeve publike, edhe këtu ne kemi një mundësi për të pasur një rritje ekonomike. Ju personalisht sa parashikoni që do të jetë? Rritja ne kemi, domethënë parashikimi që vjen nga Ministria Financave është tek 5.5% deri në 6%. Që kështu duhet të luftojmë fort që ne këto ti kapim si target që kemi vënë dhe sektori që ka dhënë goxha kontribut pa dyshim që është sektori i bujqësisë. Unë e di që televizori juaj ka dhënë shpesh informacion për eksportet bujqësore dhe në fakt është një lajm i mirë që eksportet bujqësore në këtë 10 mujor të frutave dhe të perimeve i arritur me 14%. Dhe pak më parë ju kishit dhënë një sekuencë të diskutimit që bënte drejtori i doganave me IFC-n për one single window që ndihmon rritjen e eksporteve dhe komunikimin më të mirë midis vendeve. Dhe në fakt eksportet shqiptare u rritën pikërisht për këtë arsye sepse procedurat në pikat doganore u lehtësuan dhe nevoja për produkte nuk ishte më vetëm në rajon, por shkoi edhe për te, shkoi edhe në Europë, shkoi edhe në Europën lindore, më larg se sa kufiri i Europës së Bashkuar. Ju personalisht si e shihni ekonominë në vitin 2021? Natyrisht që është sfidë, padyshim që është sfidë dhe për këtë arsye edhe në komision kur kemi diskutuar, kemi lënë dhe një rekomandim që i kemi vënë Bankës së Shqipërisë dhe Ministrisë Financave detyrën që ta monitorojnë nga afër për të parë nevojën që mund të ketë ekonomia për likuiditet dhe këtë gjë ta ndajnë me komisionin dhe padyshim që ne ndjekim në mënyrë të vazhdueshme edhe raportin e politikës monetare që vjen nga Banka e Shqipërisë do 3 muaj, për të kuptuar që kemi dhe vetë një alert dhe ky alerti duke qenë se ne jemi në pjesën që hartohen politika të dim shumë mirë se si shkojnë treguesit, sepse në këtë moment është shumë i rëndësishëm monitorimi i shpejt, shumë i shpejt i situatës. Dhe këtë është ajo që kemi alertuar në Komisionin e Ekonomisë. Në fakt, të gjithë kolegët e Komisionit të Ekonomisë në këtë moment të projekt buxhetit kanë punuar shumë fort dhe kanë dëgjuar pa diskutim gjitha opinionet që kanë ardhur nga komisionet e tjera të përhershme, sepse ai buxheti është një diskutim që bëhet duke përfshirë gjithë deputetët, pavarësisht pozitë apo opozitë, të gjithë marrin pjesë. Viti 2021 do të jetë vit elektoral ku zakonisht rriten shpenzimet e qeverisë për sa i përket investimeve publike. Si paraqiten këto investime në buxhet?
Unë në fakt ky viti 2021 ka qelluar që është një vit elektoral, por para se të ishte një vit elektoral ka qelluar një vit i vështirë që vinte nga situata jo elektorale. Që kështu, unë këtë pjesën e vitit elektoral kisha për ta menduar si një si të themi karakteristika e tretë, e katërt, nuk është aq e rëndësishme. Pa, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi fare. Ajo që ka rëndësi është që si kemi për ta projektuar në rritjen. Dhe rritja projektohet duke pas parasysh që duhet rrisësh eksportet, duhet rrisësh masën monetare në qarkullim, duhet shtosh që të rrisësh masën monetare në qarkullim, duhet shtosh konsumin te popullata, po duhet shtosh konsumin edhe te biznesi. Duhet ketë më shumë mundësi qeveria të nxjerrë para që të funksionojë biznesi. Prandaj shpenzimet publike janë të rëndësishme, se qeveria nxit para për të nxitur kompanitë private që të punojnë. Dhe kjo është një nga format për të bërë dalje nga recensioni ekonomik, për të bërë rimëkëmbjen ekonomike. Që kështu unë besoj që viti elektoral është argumenti më pak i rëndësishëm në këtë proces. E rëndësishme është që të mbrojtja e qytetarëve dhe që familjet shqiptare të kenë mirëqenie. Zonja Ekonomi, faleminderit, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit për bisedën. Të nderuar shikues, ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak.